maja ku do të ngjitemi së bashku dhe do të vendosim flamurin kuqezi të Ismail Qemalit dhe të Gjergj Kastriotit, duke i dhënë kuptim dhe duke i dhënë sens të plot një historie të stërgjatë ndrrimi për Bashkimin Evropian sot, por për atë që ishte hapësira e diellit që lind andej nga Perëndon deri dje, është më afër se asnjëherë. Është një moment jashtëzakonisht kuptimplot i kësaj rruge drejt antarësimit dhe është një të njëjtën kohë dhe një certifikim absolut i një pune të palodhur të një kohe të gjatë. Është një moment që sigurisht vjen me shumë satisfaksion, por njëkohësisht vjen dhe me shumë përgjegjësi, pasi ky nuk është thjesht një sukses në rrugën e negociatave dhe kjo nuk është një datë në kalendarin e integrimit, por është një rezultat i transformimeve të thella që vendi ynë ka bërë në dekadën e fundit, i reformave tejet vështira sfiduese, i konstatimit se institucionet tani më janë ngritur, por njëkohësisht edhe i domosdoshmërisë për të konsoliduar shtetin ligjor, për të konsoliduar hapësirën e lirive individuale dhe për të konsoliduar atë që është thelbi, përpjekja e barazisë përpara ligjit. Është domethënëse që Bashkimi Evropian konfirmon faktin e përmbushjes së suksesshme të gjitha detyrave të deri tanishme, pikërisht në ato fusha që lidhen me drejtësinë, me luftën kundër korrupsionit dhe funksionimin e institucioneve demokratike, dhe sa një arsye për të qenë krenar, aq edhe një arsye për të ndjerë të gjithë peshën e përgjegjësisë në këtë fazë të fundit, e cila nuk është më e lehta, është më e vështira, për cilën kemi një kalendar të dakordsuar me Komisionin Evropian që të arrijmë me sukses mbylljen e negociatave deri në fund të 2027-s, kemi një hapësirë të ndërmjetme në 2028 dhe kemi objektivin madhor të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian brenda 2030-s.